Fototeka Kombëtare Marubi është pjesë e dëshmive të shumta kulturore dhe artistike të qytetit të Shkodrës. Më shumë se 150 vjet më parë në këtë qytet u realizua fotografia e parë shqiptare, e cila u pasua nga një brez fotografësh me zë që përmes punës së tyre dëshmuan për më shumë se një shekull historinë, kulturën dhe traditat jo vetëm të Shkodrës, por edhe të Shqipërisë. Drejtoresha e Fototekës Marubi, Semiha Osmani, thotë se është e rëndësishme që 250.000 negativet e fotove që ruhen në këtë fototekë të bëhen të njohura për publikun dhe studiuesit. Ndaj fototeka me mbështetjen e Ministrisë së Turizmit, Kulturës së Rinisë dhe Sporteve, si dhe të kryetares së Parlamentit zonjës Josefina Topalli, ka nisur vitet e fundit botimin e albumeve me fotot e fotografëve të njohur shkodran, si Marubët, Pici, Jakova e të tjerë. Në të vërtetë albumi i parë u botua në vitin 1982 nga studiuesi Karaman Ulqini, por të vazhduar më pas me botimin e 6 albumeve. Albumi i 5 është botu në vitin 2008, kjo u botu, dhe më thonë, kjo album doli, sepse në vitin 2008 ishte dhe ditëlindja e fotografisë shkodrane dhe asaj shqiptare, sepse mbushte 150 vjet të linjes saj. Dhe albumi Marubi 6 është botu në vitin 2009. Tema e këtyne albumeve është mikse. Dhe më thonë, kjo temë mu më pëlqenë, dhe më thonë, sepse nuk përqendrohesh vetëm të një fushë, po pak a shumë ka gjitha fushat, gjitha aktivitetin, gjitha jetën qytetare që a bën qytetin e Shkodrës. Drejtoresha Osmani është autore e 4 albumeve përfshire dhe albumin Marubi 7 që përgatitet të shkojë për botim. Ajo tregon se mes fotove të papublikuara do të jenë edhe disa foto që lidhen me veprimtarinë e kryqit të kuq amerikan dhe të shkollës amerikane në Shkodër. Është shumë domethënëse, është shumë foto e bukur, këtu paraqitet dhe shenja e kryqit kuq dhe flamuri amerikan. Që të lënë me kuptu që është personeli i kryqit kuq amerikan. Kjo është një foto shumë e bukur, del për herë të parë, janë nxënësit e shkollës amerikane në qytetin e Shkodrës. Ja dhe, më thanë, reshti i nxënësve të shkollës amerikane me kostumin karakteristik të kësaj shkollë amerikane. Albumet e publikuara kanë të veçantën e tyre përfshirë dhe veçoritë e artit të fotografëve Marubi, Pici dhe Jakova. Në çdo album, unë mundohem me paraqit të veçantat e këtyre tre fotografëve të mëdhej shkodranë. Për shembull të Geg Marubit, unë paraqes anën e tij, dhe më thanë, i ka kënë shumë e apasionum mas portretit dhe ashtu unë paraqes ato, ashtu si që ka qujtë populli i Shkodrës. Gega i Zotrive, Shani i Malsive, Dejda i Rinis. Semiha Osmani është e lidhur me fotografin për 38 vitesh, ko kur ajo nisi punën për krah Geg Marubit në fototekën Marubi, gjë që e ka bërë atë të lidhet ngushtë me fotografet e qytetit. Kam 38 vjet që punoj te fototeka Marubi. Dhe fati i madh i jemi ka qenë që unë kam njoftë të tre fotografët. Ju e kam ditë atyre, andrat e tyne të realizume dhe pa realizume. Kishte momente që unë shifshe lot në sytë e tyne, sepse, dhe më thanë, ata dhurun gjithë shka rinin, pasionin këti qyteti. Puna dhe vepra fotografëve të vjetër shkodran tashmë gjendet e dëshmuar jo vetëm në negativet e fotografive që ruhen në fototekën Marubi, por edhe në albume dhe publikime të ndryshme mbrënda dhe jashtë Shqipërisë si pjesë e pasurisë kombëtare. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.